Jam grua. Statusi politik, social, ekonomik dhe kulturor i gruas shqiptare. Jam grua. Përvoja integruese. Balanca sociale dhe gjinore. Jam grua. Mirëdita të gjithëve të nderuar miq, ja ku takohemi sërish bashk në emisionin Jam grua si çdo të premte, ora 12:05. E ftuara e sotme është ndoshta më e reja ndër personazhet e këtij emisioni, vetëm 21 vjeç. Ka lindur në Korçë dhe e banon në Vorë të Tiranës. Ka qenë pjesëmarrëse në çdo aktivitet artistik të organizuar në shkollën 9 vjeçare të Vorës dhe në gjimnazin Isa dhe Mboletini po aty, është vlerësuar për konkurimin dinjitos në Olimpiadën Kombëtare të Letërsisë me certifikat mirënjohje nga drejtoria e shkollës në vitin 2017, po në këtë vit ka qenë pjesëmarrëse në konkursin kombëtar për maturant sipërmarrësit e së nesërmes të organizuar nga Tirana Business University City College, ku vlerësuan si grup me çmimin aftësitë e larta bindëse. Gjatë periudhës së gjimnazit ka marr pjesë në trajnime dhe aktivitete të ndryshme për mbrojtjen e të drejtave të vajzave dhe grave, si dhe shumë aktivitete të tjera me fokus të rinjt dhe forcën e tyre si pjesëtar të një komuniteti apo shoqërie. Është studente në prag diplomimi në ciklin Bachelor për gjuhë shqipe dhe letërsi në Fakultetin e Historisë dhe Filologjisë të Universitetit të Tiranës. Duke qenë se është në prag diplomimi, tërheq vëmendjen fakti që është duke mbrojtur diplomën me temën Zërat femëror në veprat e atë gjergj fishtës. Ëndra e saj është të jetë fishtologe dhe për këtë po punon fort që të jetë një studente ekselente. Me mua sot në studio është Jorsena BRAHIMLLARI. Jorsena, mirëserdhe. Faleminderit për ftesën, mirëse u gjeta. Kënaqësi që të kam në studio sot. E di që e vajza më e moshën më të re nga gjithë personazhet e këtij emisioni, të shkonte ndërmend kjo gjë? Deri diku po, për faktin sepse edhe i kam ndjekur emisionet e tjera që ju keni transmituar në YouTube dhe herën e fundit ka qenë ftuar një profesoresha ime, Elsa Skënderi Rakiplari, dhe më bëri përshtypje që më parë thatë asaj që jeni ndër vajzat më të reja që kanë ftuar. Po. Dhe përkatësisht për sa kohë jam studentja e saj ende. Rrjedhimisht mund të jem dhe unë ndër më të rejat që kam pasur nderin të jem këtu mes jush. Doktor Elsa është zëvendës dekane dhe unë do thosha që është ndër më të rejat që ka atë pozicion në Fakultetin e Histori Filologjisë. Okay. Dhe unë e theksoja her pas here që një vajzë shumë e re, duke pasur parasysh titullin shkencor që ka marrë, por edhe pozicionin aktual që ka në Fakultetin e Historisë dhe Filologjisë. Ndërsa ndër personazhet e këtij emisioni, faktikisht jam më e reja, Jorsena. Ndjehem e privilegjuar që ndodhem këtu mes jush sot. Të pëlqen radio, televizioni apo drama? Nuk mund t'i ndash nga njëra tjetra, sepse edhe vetë radio dhe vetë televizioni ndërtohen mbi një skalet, mbi një tekstur, që është mbi të gjitha një procedur dramatike deri diku. Pra e gjithë procedura dhe mënyra se si komunikohet, qoftë në mënyrë vizive, qoftë në mënyrë radiofonike me dëgjuesin, është mund themi një proces i tërë laboratorik dhe dramatik. Po, vetë ty kush të tërheq? Po, unë jam e letërsisë, dramën sigurisht. E dramë. Si ka lindur marrëdhënia me letërsinë? Marrëdhënia me letërsinë ka nisur qysh herët, qysh në vegjeli, kur ajo pyetja tipike që i bëhet çdo fëmijë të vogël në kohë për se çfarë ke mësuar sot, unë i përgjigjesha gjithnjë me një vjersh të recituar, pa çka se ne mund të kishim mësuar shumë çka tjetër atë ditë në kopësht. Dhe më pas spikati, mund të themi, një farë talenti tek unë si fëmijë, në cilën edukatorët më merrin të gjitha me radhë, pa çka se nuk isha në grupin e tyre, për të recituar vargjet që unë kisha dëshirë, sepse dhe i përzidhja vetë aso kohë. Më pas, ky rrugtim më ndoqi për gjatë gjithë shkollimit tim, derisa arrita të jem ndër recituesit kryesore në çdo festival që organizohej në shkollë. Po me qënë se vargjet janë më të preferuarat e tua, cilat janë vargjet që ke recituar për herë të parë, mban mend? Sigurisht, ka qenë një vjersh për fëmijë, pra që ne e recitonim në kopësht, dhe ishte pikërisht një vjersh patriotike,
dedikuar mund të themi një veterani i cili kishte rënë për lirinë e vendit, sepse kam dhe mund të themi një lloj krenarie kështu personale për faktin se kam lindur në ditën e çlirimit dhe më duket sikur e gjithë ai ambienti në për cilën unë po recitoja ishte e imja, ishte diçka që më përkiste deri në detajet. Po ndër ata autorët e vargjeve, cilët kanë qenë të preferuarit e tu deri më tani ose cilët janë fundit? Do të veçoja kryesisht autorët e veriut, autorët e Shkodrës kanë qenë kryesorët që më kanë ndjekur në rrugtimin tim personal në përsa i takon pasionit madh për letërsinë. Do të veçoja atë Gjorg Fishton, është dhe mbetet mund të themi kolosi më i madh i letrave shqipe, duke mishëruar gjithçka që është e popullit dhe gjithçka që është e jona në veprën e tij poetike. Qofte edhe në atë dramatike, sepse veprimtaria e Fishtës ka qenë një veprimtari gjithpërfshirëse në aspektin letrar. Vetëm poezi me temë patriotike lexoni Jorsena? Nëse ne referohemi a Gjergj Fishtës, nuk mbetemi thjesht dhe vetëm në poezit patriotike, por kemi dhe lirika shumë të bukura për ti. Do të ndalemi më vete të kjo temë, do të doja që okay. Për Gjergj Fishtën të pyes në mënyrë të veçantë, kështu që më intereson fakti që ti se sa ke lexuar kur ke qenë e vogël, duke pasur parasysh që studiove për letërsi, që po vazhdon të studiosh për letërsi, çfarë ke lexuar ti e vogël? Lexuar vetëm poezi, po prozë? Po, edhe prozë, sigurisht, si çdo fëmijë kam nisur me ato revistat me ilustrime, revistat për Bambin apo për lepurushat vegjël, dhe më pas duke u rritur dhe duke shtuar atë numrin, volumin e faqeve, duke kapërcyer nga zhanri në zhanër, pra nga përrallat tek novelat më pas, në nënvjeçare kam, domethënë në vitet e fundit kam mund të themi eksperimentuar me leximin e romaneve për herë të parë dhe më pas në gjimnaz duke i dhënë një shtysë më të madhe akoma vetes për të eksperimentuar në mënyrën e leximit duke i përzier zhanrat që unë preferoja. Sepse cili është romani që të ka pëlqyer më shumë? Romani që më ka pëlqyer më shumë është Të mirët e Viktor Hugo-it. Është një roman multidisiplinor, një roman i cili në të paraqitet një shumëllojshmëri, mund të themi karakteresh, personazhesh dhe njerëzish që janë gjithkohon në veprim, jo vetëm në aspektin letrar, jo vetëm në narrativën letrare, por edhe në veprim e vetë dinamikon që jep jeta për edhe vepra për te jetës autorit dhe për te jetë gjatësis brënda një shekullit faktuar. Cilët kanë qenë personazhet e preferuar të tut? Por shumë të këtë miret e marrë me mund që do të këtë qenë Kozeta, besoj, por edhe Jean Valjean. Sigurisht, Jean Valjeani është jashtëzakonshëm, sepse mishërohet në të çdo lloj karakteri njerëzor. Pra është një karakter i mbivendosur, është mund të themi gati në trajtat e Hamletit në mënyrën se si mishërohen të gjitha virtytet edhe veset e një shoqërie të tërë tek një njerëz vetëm. Gjithsesi, nëse Të mirët ka në protagoniste një vajzë të vogël, kam përshtypjen që është më shumë roman për të rritur se sa për fëmijë. Ka pasur një version të shkurtër të vogël për enkas për fëmijë që titulloi Kozeta, një libër shumë i hollë dhe i vogël dikur, por nuk besoj që ai ka dalë më. Nuk e di. Ai është më në libraritë e Tiranës, është ribotuar në librari nuk besoj tjet, por në bibliotekat e fakultetit apo edhe në bibliotekat e lagjeve të Tiranës mund të gjendet si libër. Edhe në bibliotekat e rrethëve po ekziston. Po personazhe të tjerë që të lidhin me fëmijërinë. Mund të jenë dhe gazmon, ndoshta jo vetëm dramatik. Ke pasur, ke lexuar apo të ka tërhequr gjithmonë fijet e dramës? Nuk kam mbetur vetëm pra tek fijet e dramës, por edhe personazhe të cilët kanë qenë disi më të zbutur, mund të themi në aspektin se si e përcjellin atë veprimtarinë e tyre letrare dhe se si vjen kjo qasje e re për lexuesin. Mund të përmend një personazh emrin e së cilit për fatë të keqë, nuk e kujtoj, ka që në romanin Zemra, të Edmond de Amicis, dhe është një fëmijë vogël i cili e rrëfen të gjithë ngjarjen në trajtën e ditarit. Ditë pas dite, ky fëmijë vogël shpreha të marrëdhënien që ka qoftë me botën, por qoftë edhe me njerëzit që e rrethon, me familjarët e tij, me tatin, dhe duke qenë në distancë me të i shkruan letra, dhe letra njëkohësisht është edhe drejtuar babait, por është edhe ditari i tij personal. Pra mund të themi është një ditar i cili është i hapur për këtë lexues të vogël dhe mund t'ja lexoj kushdo, paçka se ai është një mjet personal, një objekt të cilin njeriu e shkruan për veten.
Jorsena, po libra me aventura, ke lexuar për fëmijët? A ke qenë natyrë pak e hedhur e vogël apo gjithmonë të rrequr duke lexuar ndonjë libër? Kam qenë fëmijë shumë i shkathët dhe mund të themi kam prezantuar çdo koncert në lagje. Pra kanë qenë këto pika që kanë nisur që në fëmijëri dhe që i ushqeva akoma dhe më shumë, duke qenë se pretendoja se mund të arrija diçka me ndërtime, por nuk mbetet thjesht pretendim, gjithçka është në rrugtimin e vet, në mënyrën se si ne projektojmë veten dhe se si e shohim vizionin e së nesërmes. Domethënë ti të pëlqen dhe prezantimi, të prezantosh. Po. Dhe kam qenë pjesë e prezantimeve të ndryshme, ku kulminacioni ka qenë këtë vit në festivalin e krijimit letrar në fakultetin tonë, në kuadër të ditës botërore të librit dhe së drejtës autorit. Kam qenë bashkautore. Po si përzgjidhet prezantuesi në këtë rast? Nga që ishe bashkautore, u vetë vendose si prezantuese, apo ka një ligj të pashkruar apo një rregull të pashkruar që Jorsena në grupin që jemi është ajo që do të prezantoj? Si të sepse e afirmuar, si thua, apo jo? Si është në fakt? Jo. Si funksionon? Në fakt, për sa i takon përzgjedhjes që ka ndodhur me ne, ekziston, mund të themi, një juri, ekziston një njerëz i cili i drejton, kryesisht është një profesoreshe jona, që e drejton aktivitetin letrar dhe përzgjedh studentët që mund t'i kenë spikatur, qoftë edhe gjatë orës mësimore, sepse tek ne e folmja është parsore, ashtu siç është dhe në gazetari edhe në letërsi, e folmja është në fokus të gjithçkaje. Dhe unë jam përzgjedhur pa qenë në dieni më parë se do bëhej ky festival dhe do ta kisha unë prezantimin, dhe më shkroi profesoresh Belfiore Qose, e cila e drejtonte ashtu si dhe vitin e shkuar dhe si vitet e më përparshme festivalin e krijimit letrar, dhe më tha: Jorsena, shikoj se ti do jesh prezantuesja. Si e prite? E prita me shumë entuziazëm, zorprisja që ne të fillonin, sepse po merrte një hov tjetër gjithë përmbyllja e këtij viti akademik, duke pasur parasysh situatën ku ne ndodhemi për një vit e gjysmë më në karantinë, ndjekim ende mësimin online, dhe këto gjëra sa do të vogla që mund të na duke në pamje të parë, janë një shtys shumë e madhe për të na motivuar dhe për mos të menduar që shiko se jeni të izoluar dhe nuk keni asnjë kontakt me botën, kontakt me një publik i cili është më i gjerë nga sa ne kufizohemi brenda një platforme digitale. Mund ta quajmë ëndër prezantimin për ty? Po. Kam qenë në fillim të atyre përzgjedhjeve për studimet e mia ndërmjet letërsisë dhe gazetarisë. Dhe në raundet që zhvillohen për përzgjedhjen dhe për kualifikimin sipas kritereve që kanë departamentet e ndryshme, letërsia më doli më parë se gazetaria. Dhe kisha frikë që të prisja, mund të themi, për të vazhduar gazetarinë, dhe më duke sikur do digja këtë ëndrrën e madhe të letërsisë, në qoftë se unë do ta prisja raundin tjetër, fazën e raundit të parë. Dhe nuk e prita, nuk u tregova e guximshme në këtë rast, por duke i rënë, mund të themi, edhe pak një farë llogarie që pavarësisht se mund të studiosh, mund të bëhesh gazetare. Po, kurse me gazetarin nuk bëhesh dot studiuese letrare. E ke bërë shumë mirë analizën për veten tënde, por është karakteristik në fakt të moshës tënde që të ndërroj, por ndërkohë edhe të guxoj. Ti hyn tek njerëzit që guxojnë? Tek njerëzit që guxojnë, por duke i vënë këtë guxim një farë, mund të themi, një farë kufizimi për të parë se sa mund të arrijun me këtë guxim, deri ku do shkojë ky guxim. Pra, në një farë forme edhe guxoj, por edhe dua të shkoj në një terren i cili mund të jetë i sigurt deri diku për mua. Pra, nuk mund të eksperimentoj dot me diçka që mund të më kushtozoj të nesërmen. Si u bëre pjesë për shembull e klubit të dramës? Si funksionon klubi i dramës tek ju? Në klubin e dramës u bëra pjesë fal lëndës ateljes së dramës që ne zhvillojmë pjesë e kurrikulës së vitit të dytë në fakultet, dhe nga vetëmri atelje është një proces i gjatë, laboratorik dhe eksperimental me tekstin dramatik, dhe jo vetëm atë tekst të cilën e ka shkruar një autor i njohur apo edhe një autor që është fare i panjohur, por duke e vendosur dhe duke na vendosur profesoresha Ernestina, mund të themi, në sfida të një pasnjëshme për të eksperimentuar, qoftë edhe duke shkruar në vetë. Dhe kjo ishte detyra jone e parë në ateljen e dramës,
ku do të shkruanim një dramë për tërmetin e nëntorit 2019. Sa po kishim dal nga, nga jo situatë kaotike ku edhe toka ende vazhdonte të dridhej në këmbët tona, ne morëm për sipër këtë, këtë mënyrë të shprehuri për ta mposhtur atë frikën, sepse tërmeti pasoi për muaj të tërë me ato lëkundjet e një pasnjëshme dhe pikërisht në atë emocionin e fort, në atë frikën që na kishte ngërdheshur të gjithëve, vendosëm që këtë frikë ta përballonin dhe ta mposhtin nëpërmjet artit. Dhe ne shkruam një dram të titulluar Kështjellërore, së cilës i dham një form tjetër duke e risjell në trajtën fotodramatike. Çka do të thotë? Fotodrama është një gjini, mund të themi, një zhanër letrar që eksperimentohet pak në botë dhe në Shqipëri është për herë të parë e sjell prej nesh. Janë foto të cilat janë të kapura në kulmin e shprehis, pra në kulmin e veprimit, dhe pikërisht ky veprim i kapur në kulmin e shprehis për të cilë tek shikuesi, por edhe tek lexuesi njëkohësisht, sepse teksti është i vendosur mbi fotografisë diçitur, për të cilë të njëjtin emocion, ashtu si çdo njeri e përjetoi tërmetin, sepse situata në cilën është vendosur i gjithë konflikti dramatik është në ambiente të ndryshme dhe në familje që kanë norma jetese të ndryshme, standarde jetese të ndryshme. Akti parë hapet me një familje e cila është e pasur, gjendet në një shtëpi luksoze. Akti dytë është një familje varfër që jeton në një godinë që është thuajse e rënuar edhe para tërmetit. Ndërsa në aktin e tretë kemi vendosur ngjarjen dramatike në konviktet e fakulteteve tona për faktin sepse ne gjendeshim kudo, ishim të shpërndar kudo, dikush në shtëpi, dikush në mund të themi në një ambient i cili është mund paksa më studentor dhe më i tërhequr larg gjirit familjes, ndërsa akti 4 është shkruar duke marrë të gjithë këtë situatë në rezume, duke marrë të pasqyruar në media se si erdhi e gjithë situata në fokusin e mediatik dhe se si u përdor nga qeveria dhe se si po administrohej e gjithë situata pas tërmetit të 2019-ës. Dhe e gjithë, mund të themi, ky tekst dramatik, pra që ndron si një produkt i vetëm një unifikuar, i shkruar nga 5 autorë dhe nga një fotografe. Pra, ne jemi në bashkautorësi, jemi të 6 vajza, ku 5 prej nesh janë autore të akteve dhe njëra prej nesh është fotografe. Pra, e gjithë procesi është një proces laboratorik, është pjesë e ateljesë dramës, dhe më pas, duke pasur këtë lloj, mund të themi, bashkëveprimi me njëra tjetrën, arritëm që ta unifikonim këtë vepër në një trajt të vetme, pa çka se shkruar në 5 duar të ndryshme, pa çka se kemi qenë në mendje të ndryshme, edhe jemi grindur, mund të themi, për ta arritur dhe për ta sill në formën që duhej, duke e kuruar deri në detaje të gjithë tekstin. Jorsena, ka traditë klubi dramës në fakultetin tuaj? Klubi Dramës ka një traditë nëntëvjeçare në fakultetin tonë, është themeluar në vitin 2012 nga profesoresha Ernestina Gjergji Halili, e cila ka bërë një punë, mund të themi, kolosale për gjatë gjithë kësaj periudhe kohore, ku brenda këtyre 9 viteve kanë qenë pjesëmarrës në klubin e dramës mbi 120 student dhe janë dhënë mbi 20 shfaqje brenda dhe jashtë vendit, në të cilat mund të themi ka shkuar jehona e tyre edhe për te Adriatikut, janë dhënë shfaqje në vitin 2014 edhe në Kalabrit, në gjirin e mund të themi e arbëreshëve të Italisë. Janë dhënë dy shfaqje në Mosgabohem për këngët e Milosaos, pra një traditë arbëreshe e risjellë në klubin e dramës, e cila më pas është pasuar nga shumë veprimtari të tjera, ku janë vendosur në skena të ndryshme teatri nëpër qytetet e Shqipërisë. Dhe drama e cila ka marrë, mund të themi, një tjetër jehon të madhe, ka qenë e mira Anton Santorit, e cila është sjellë për herë të parë në Shqipëri dhe është hera e parë që vendoset në skenë në një teatr që është, mund të themi, teatr eksperimental, duke sjellë këtë dramë që vjen nga mund të themi, nga arbëreshët e Italisë. Pas një periudhe shumë të gjatë kohë, është drama e parë e shkruar shqip,
dhe pikërisht përbën një risi sepse është sjell në trajtat e modernizmit. Pra, është eksperimentuar qoftë me formën, qoftë edhe me transmetimin, duke vendosur dramën në tjetër dimensione. Duke qenë pjesëtare e antare e klubit të dramës, presupozon që të bësh të gjitha rolet aty brenda apo ke rolin tënd të caktuar? Për shembull, do të pëlqente të ishe aktore, autore, regjisore, skenariste, përshtatëse e materialeve? Si është, si funksionon aty? Duke qenë se ne vetë klubi dramës është një proces laboratorik, është një proces eksperimental, edhe vetë rolet tona ndryshojnë her pas here duke u përshtatur. I bëjmë të gjitha, domethënë. I bëjmë të gjitha sepse. Po ti kush do të pëlqente më shumë të bëje? Deri më sot un kam bërë rolin e skenaristes, pra me fotodramë se ka qenë hyrja ime ka qenë me fotodramë, kam qenë skenariste. Por ne nuk e kemi vendosur ende në skenë si produkt, ai ekziston thjesht si libër i botuar, pra kemi vetëm një ekzemplar të botuar të fotodramës, ndërsa në aspektet e tjera do të preferoja rolin e aktorit më shumë se sa rolet e tjera, sepse e kam më të sigurt këtë terren dhe e kam të rrahur dhe më përpara, por gjithsesi i pranojmë eksperimentimet dhe sfidat që mund na vendosen nga profesoresha, por edhe nga gjithë klubi sepse funksionojmë tamam siç ka dhe emrin, klubi dramës. Tani sikurse bëra me dije që në fillim ajo që të dallon, që si thua të personifikon, është tërheqja dhe lidhja që ke me një nga figurat më të jashtëzakonshme të kombit shqiptar, të letrave shqipe, po edhe të patriotizmit, të gjuhës, të letërsisë, është lidhja që ke me Gjergj Fishtën, gjë që të ka bërë që edhe temën e diplomës ta ndërmarrësh lidhur me veprën e tij. Po për këtë do të flasim pas një shkëputje muzikore, për të cilën do të na vinë ndihmë Redi. Jam grua. Jemi rikthyer sërish në studio të nderuar miq. Jam këtu me një vajzë të re, studente në prag diplomimi, është Jorsena BRAHIMLLARI, e cila sikurse shumë bashkëmoshatarë të saj ka pasionet e veta, talentet e veta, sikurse janë poezia, studimi shkencor e tjerë. Dhe një prej tyre, ajo që na ka tërhequr më shumë vëmendje dhe saj, është dëshira për të bërë fishtologe. Apo jo, Jorsen? Është e vërtet, është një ndër pasionet e mia më të mëdha dhe ajo që unë synoj në të nesërmen, në përfundim jo vetëm të këtij cikli bachelor, por edhe në përfundim të gjithë studimeve universitare. Dhe pse është një rrugtim tepër i gjatë, është një rrugtim i cili do të sjellë, mund të themi, pengesa nga më të ndryshme, do të ketë një udhë të vetën që do të jetë me ulje ngritje nga më të ndryshmet, por asnjëherë për të demoralizuar për gjithë për të ecur përpara, për ta finalizuar këtë ëndër për cilën jam duke punuar fort. Deri më tani, në 3 vite të studimeve të bachelor, un kam qenë dhe mbetem studente ekselente me një mesatare e cila mund të themi është deri diku një farë krenarie dhe një farë shtyse për të arritur atje ku un dëshiroj, pra për të qenë një ditë pjesë e këtyre studimeve letrare që zhvillohen jo vetëm në kuadër të studimeve fishtiane, jo vetëm për të qenë fishtologe, por edhe për të qenë një studiuese dinjitoze letërsisë, kryesisht letërsisë shqipe. Pse kjo lidhje speciale me Gjergj Fishtën? Kjo lidhje speciale me Gjergj Fishtën ka lindur si rrjedhoj e gjithë punës që unë kam zhvilluar që në proceset më të hershme në aspektin letrar dhe në aspektin e të recituar të vargjeve. Përzidhja kryesisht poezi të cilat kishin një potencë, një forcë që ta jep vetëm gegnishtja dhe pikërisht kjo ka qenë edhe një mund të them një dimension tjetër që më ka qasur më afër fishtës dhe më afër veprës së tij. Dhe aty duket sikur lexoj të gjithë historinë e popullit ton, duke sikur lexojmë vetveten, sepse edhe vet vargjet që apo edhe metrika që fishta ka përdorur te trokë, që është vargu në cilën këndohen këngët popullore, të çdo krahine apo qoftë ato krahinat të cilat janë të vendosura në Toskuri, qoftë krahinat gege. Pra është një shumë dimensionim karakteresh, mund të themi metrike që fishta përdor në aspektin se si e përcjell poezinë e tij. Tema jote e diplomës ka të bëjë me zërat femëror në veprat e atë Gjergj Fishtës. Cilat janë konkluzionet apo përfundimet që ke arritur deri më tani pikërisht me këtë? Më më thënë, si vjen zëri femëror, si vjen roli i femrës në veprat e Gjergj Fishtës?
Fishta e sjell femrën të shumë dimensionuar, e sjell atë si një forcë, si diçka e cila do të jetë një shtys për gjithë kombin dhe si një, mund të them, një shtyllë shumë e fortë që mban të mbrojtur thellë atë krenarinë, atë nderin, virtytin e gjithë femrës, pastërtinë, bukurinë. Pra pa çka sa i është prift, e sjell shumë bukur të trajtuar gjithë figurën e femrës, qoftë atë në aspektin e një personazhi toksor siç është Tringa, pra një njeriu të vdekshëm, por qoftë edhe në aspektin mitologjik siç është Zana e Madhe ose siç njihet konvencionalisht si Zana e Frymëzimit, e cila do ta shoqërojë fishtën që nga vargjet e para të lahutës dhe deri në fund të saj, madje edhe në vepra të tjera, duke i ardhur si një thirrje, si një guximi brendshëm, si një frymëzim, pra nga vet emri Zana e Frymëzimit është frymëzimi i tij personal, është muza e tij, e cila do ta ndihmoj jo vetëm në procesin e shkrimit, por edhe në zgjidhjen e konflikteve që lindin në vepër. Për shembull, tek kënga Lidhja e Prizrenit është pikërisht Zana ajo e cila mbikëqyr të gjithë konferencën që për zhvillohej dhe i jep forca lipas gucisë duke nxjerr nga gjiri sa një rozmarin që ai ta nuhas dhe të marë guxim, të marë forcë, të marë, mund të themi, krah për ta vazhduar dhe për t'i dalë ballar të gjithë asaj punët madhe që po bëhen në emër të kombit dhe për kombin. Cilat janë vargjet më të preferuara nga fishta për ty? Për sa kohë kam një temë diplome e cila i kushtohet zërave femror, do të ndalesha tek vargjet që i kushtohen Tringës, ku vetë Tringa fillon dhe i flet fet, fillon edhe i deklamon si një trajt monologu i brendshëm, sepse ajo gjende vetëm në qastin kur Knjaz Nikola me të gjithë, mund të themi armisht e tjerë, me të gjithë ushtrinë e malit të zi, vjen për të mësyrë në shtëpinë e saj dhe për ta marrë robresh, ta qojë tek krajli, tek knjazin e malit të zi, për të qenë ajo robe dhe sklave e tyre. Dhe Tringa nuk nënshtrohet, Tringa qëndron ballart, rrëmben armën e të vllajt i cili dergje dhe lëngonte ende në shtrat sepse ishte plagosur në luftë dhe për këtë arsye ajo tregohet, mund të themi, aq trimës sa merr armën dhe e godet në lule të ballit armikun. Por edhe Tringën e vrasin, nuk njihet pra ajo forcë zakonore, kanonore për tej kufive tan, që femra është e shenjtë dhe nuk preket, nuk vritet. Dhe pikërisht Tringa qëndron ballart kundrejt këtij armiku dhe nuk zgjedh të vetvritet siç ka ndodhur me personazhe të tjera. Na i citon dot konkretisht këto vargje? Okej. Okay. Mhm. Tu e thirë krisht e tu e thirë zonj, dërë që dhi vlaj për të mbramen her, zën e thot, pashtë lumin sot. Përse të mshifem këtu kot, që më duhet jeta sot me sot, nan e tatë tu u kalb nën dhe, vlaj i vetëm dek mbi dhe. Që më duhet jeta kisht ta di, a veç sa për të shkua malzi, faqet zez vetit me i shkrua, fis e gju, e feme ndrue, nan e tatë unë me marrue. Me nëzi ftyrën vlau dekun, me një herë për sta ka hjekun, joh për zotin lavdi zotit, se ma Tringa për mba sotit gjallit qas do ajo me ken. Po përse, për njerët që kështen, me mbyt vedin se e pfeja, ved do tal, po gjoftë të rfeja, bal për bal me u gjujt me shkja, për dhunime ba me mvra, mua me mvra, po, në gjak me mla, por jo kur në karadak, veç këtu, shinen prak të dereseme. Jam bimalit, zbajen mare për së gjallit. Zot, mi shirë kesh për mua e për shka vet mund kem gabue, në këtë jet, hiri e pahiri, shtatë herë në dit, ku fyë dhe i miri. Ti edhe më ep forcë e fuqi, të mos i la vedit kori. Se unë të rritë em nuk po e baj fli, për me dal kanga në malet mdha, po për erz, për fe, për vla.
Je me origjin nga? Nga Korça. Nga Korça dhe po. Dhe lexon kaq bukur gjergj fishtën. Është vërtet shumë e mrekullueshme. Në gjithë këtë dëshirë, në këtë studim, në këtë punë këmbgulse për të bërë një fishtologe e ardhshme, ke frikën se mos has vështirësi dhe pengesa të cilat do të të bëjnë të hezitosh? Pengesat ekzistojnë në çfarëdo lloj gjëje që ne mund të bëjmë në jetë. Mm-hmm. Edhe nëse ne vendosim që të rrim në vend numro, edhe nëse ne do të vendosim që mos bëjmë asgjë për të ulemi në atë poltronin e rehatis, edhe i poltronin e rehatis do ketë pengesat e veta. Por njerëzit duhet ta kenë atë forcën e të guxuarit, duhet ta kenë atë forcën për ta përballuar çdo sfidë që vjen përpara. Ne kemi qenë gjatë këtij një vit e gjysmë në pandemi, kemi qenë në një mund të themi pengesë të jashtëzakonshme për të qenë në nivelet që na nevojitet në studimet tona. Për shkak se komunikimi me ato që është bazë për ne me libraritë, me bibliotekat, është e mbyllur. Gjithçka tjetër ka qenë e pezulluar, në vetë mësimin e kemi zhvilluar gjatë gjithë kohës online, por kjo nuk do të thotë që duke qenë nga shtëpia të jemi rehat dhe të mos i përkushtohemi këtyre gjërave që nesër pas nesër do të jenë kyçe në formimin tonë. Mirë se na ne do të vjojmë emisionin tonë me bloku në fundit të pyetjeve, po më parë le të bëjmë sërish një pauzë muzikore dhe sërish Redi do të na vijë në ndim e le të kthehemi sërish në studio. Jam grua. Jemi rikthyer në studio të nderuar miq me studenten e gjuhës shqipe dhe letërsisë në Fakultetin e Histori Filologjisë të Universitetit të Tiranës, Jorsena BRAHIMLLARI. Jemi gati për pyetjet e fundit, Jorsena? Patjetër. Me kënaqësi. Jorsena, e fut veten tek njerëzit kurajos? Nëse po, për çfarë ke kurajo? Kurajo për ato që ti beson vetë, apo për të bërë ato që duan të tjerët nga ti? E fus veten tek njerëzit kurajoz dhe tek njerëzit që nuk dorëzohen kollaj, edhe pse mund t'i vendosen mbi shpatulla barra të cilat për moshën mund t'jenë shumë të mëdhaja. Normalisht, ajo që unë kam ndjekur deri në ditën e sotme, ka qenë ajo ëndra ime, ka qenë kurajoja ime vetjake, por sigurisht me mbështetjen e njerëzve të tjerë, me mbështetjen e familjes, me mbështetjen e miqve, pa të cilët nuk do mundesha dot që të arrija asgjë. Nëse ne nuk do kemi mbështetjen atyre njerëzve që na rrethojnë, njerëzve tanë më të afërt, të cilët shndërrohen në forcën tonë, asgjë nuk është e mundur, sepse njeriu për nga natyra nuk mund të jetë dot kurrë vetëm në shoqëri dhe të jetojë si një busull që nuk ka një farë orientimi. Gjithmonë ke bërë ato që duan prindrit? Dash përputhur dëshira jote me dëshirën e prindërve? Nëse unë do të kisha ndjekur dëshirat e tyre, mund të isha ndonjë inxhinier ose fizikante. por kanë qenë mbështetje edhe në këtë ëndër timen për letërsinë dhe është ndëruar mund të themi edhe në trajta shakaje që okay, gjithë jetën me këta të vdekur i do rish. Ke një moto që të udhëheq në jetën tënde? Sigurisht, si çdo njeri. Tregohu besnik në gjërat të vogla që të besojnë gjërat më dha. E bukur shumë vërtet. A ke pasur kurajon dhe lirin për të shprehur hapur ndjenjat e tua deri më tani? Po, e kam pasur këtë lloj gjëje, më është dhënë kjo, mund të themi, kjo e drejtë, jo vetëm nga natyra, por edhe nga ata njerëz të cilët më rrethojnë. Gjithnjë kam pasur. Shikoj, mund të kesh lirin, ëh, të ta kanë dhënë, po ti s'ke kurajo ta bësh. I ke të dyja këto? I kam të dyja. Jam për nga natyra pak mund të themi natyra e hedhur dhe pak deri diku jo rebele në trajtat e arrogancës, por mbetem njëri e cili preferon të guxoj për të vazhduar më tej. Mendon se ekziston një çelës për të zgjidhur problemet që të dalin në jetë? A ke ti një të tillë vetë? Është një shprehje shumë e bukur tjetër që thot durimi dhe koha këta janë luftëtarët e mi kreshnik. Dhe pikërisht duke i dhënë durim gjithçka, duke i dhënë kohën e durë gjithçka zgjidhet. Pra ti mendon se çelësi për të zgjidhur problemet është durimi dhe koha? E gjetëm këtë. Mendon që ja ke lejuar vetes gjithmonë që të jesh e lumtur
deri në moshën tënde tani? Ajo që kam kaluar është më shumë të fëmijëri se sa moshë e pjekur, se sa moshë adulte. Dhe pikërisht e kam kaluar një fëmijëri të lumtur dhe vazhdoj që ta kem një jetë me krimca lumturie, sepse lumturi nuk mund kemi çdo ditë, por përsa kohë ne kemi shëndetin, përsa kohë që gëzojmë dhe jemi pranë njerëzve tanë të dashur, kjo është lumturia më e madhe, sigurisht edhe duke pasur arritjet për cilat synojmë. Pse ka qenë lumtur fëmijëria jote? Sepse ka qenë një fëmijëri me ngjyra, ku parsore ka qenë ajo loja që ne bënim me njëri tjetrin në terren. Pra, nuk kishim të fokusuar përpara një smartphone apo përpara një një tableti, por ishin ato lojrat popullore të cilat luanin fëmijët që deri në brezin tim kanë qenë shumë më tepër të zhvilluar se sa sot. Dhe pikërisht këto kontakte që ne kemi pasur me njëri tjetër na kanë zhvilluar dhe na kanë dhënë mund të them një karakter tjetër, një karakter i cili nuk rrin ndrydhur, por shpërfaqet në shoqëri qysh në vegjëli. Pra duke pasur atë raportin qoftë me vajzat, qoftë me djemt, duke qenë fëmijë të moshave të ndryshme dhe kërkonin përshtatje me njëri tjetrin dhe zbulonin ato anët e mira të njëri tjetrit dhe ato anët që mund të ishin pak më djallëzore aq sa mund të lejoj mosha e fëmijërisë, por që na ndihmojnë për të formësuar në një të nesërme. Ndjen keqardhje për fëmijët e sotëm pikërisht për këtë gjë? Ndjej keqardhje sepse hapësira që u jepet atyre në shoqëri është shumë e pakët. Janë fëmijë të cilët fokusohen vetëm tek një lojë që është digjitale dhe që nuk i zhvillon qoftë emocionalisht, por thjesht nëse ata humbin do jenë të mërzitur dhe do jenë në trajta nervozizmi. Kontaktin me botën e kanë më të pakët përsa i takon edhe aktiviteteve që zhvillohen, edhe hapësirën publike që u dedikohet këtyre fëmijëve. E mendon si një trend të padiskutueshëm këtë gjë apo mendon që mund të ketë ndreqje më vonë? Mund të ketë, nëse vendosen reforma ose vendoset një farë riedukimi në aspektin social dhe në aspektin sociologjik të zhvillimit të fëmijëve, qoftë edhe në zhvillimin urban, duke i dhënë një mund të themi një hapësirë dedikuar këtyre fëmijëve për të luajtur sado pak. Një hapësirë sado e vogël, por që mund të sjellë diçka në përparimin e tyre në aspektin e komunikimit. Ka herës pendesa në jetën tënde, Jorsena? Pendesa për gjërat vogla, pendesa madhore jo. Po pengesa? Pengesa sigurisht mund të ketë, por që deri më sot i kam kapërcyer me sukses. Pa, nuk më kam mbetur merak asgjë. Cilat janë këshilla më kryesore që të kanë dhënë prindrit? Duro dhe mos e humb kur guximin, sepse njeriu që punon fort e çon gjithmonë përpara. E çon vetja, e çon puna dhe e çon vetë të tjerë që e rrethon dhe që të kanë mund të thuash deri në një farë pike edhe në dorë për të dhënë një shtys për të vazhduar përpara. Jorsena, ishte vërtet kënaqësi që të kisha në emisionin Jam Grua. Të uroj shumë suksese. Faleminderit edhe një herë për ftesën. Suksese edhe ju në emisionet e ardhshme. Miq të Radio Tiranës, ishim edhe sot me emisionin ton Jam Grua, unë Kozeta Hoxha, së bashku me Reti Kristo në studio. Ju falenderojmë shumë që na ndoqët dhe ju urojmë të kaloni një fundjavë të qetë. Jam Grua. Statusi politik, social, ekonomik dhe kulturor i gruas shqiptare. Jam Grua. Përvoja integruese. Balanca sociale dhe gjinore. Jam Grua.